Pra në momentin që do të nënshkruajnë marrëveshje të tillë zoti Kurti, kritikat nuk do të merr fare ai, sepse ai po sillet me retorikë si me qenë opozitë, ndërsa opozita si me qenë në qeveri. Dhe fatkeqësisht një çësie e tillë nga elitat politike është një çësie e papjekur, sidomos në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm me që ky shtet ka investuar mbi 20 miliard për çlirimin ton, për pavarësinë ton, për shtendërtimin ton, dhe edhe në këto momente që ne po flasim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës sigurojnë integritetin territorial të Republikës së Kosovës, prandaj ne nuk mund të sillim me ta si kapadait.